qastet e fundit, a mund flasim për një sondazh final dhe sa është diferenca me disë Obamës dhe McCainit? Në fakt, mund flitet për një sondazh final, kam përshtypjen që sondazhi fundit, ose publikimi sondazhit sot është i fundit, dhe Obama ka rikuperuar dhe një pik mesatarisht ndaj McCainit. Pra do të thotë që përfundimisht tendenca e McCainit për të rikuperuar diçka në momentet e fundit duket se nuk ka funksionuar, dhe ajo që ka ndodhur është që të pavendosurit janë reduktuar 1 në 7, dhe reduktimi i numrit pavendosurve ka shkuar dhe në rritje të Obamës. Do të thotë që ata që kanë qenë të pavendosur, me sa duhet, kanë vendosur të votojnë për senatorin e Illinoisit tashmë, duke i dhënë atij një avantazh të dukshëm. Ajo që është së dyti, që mund të nënvizohet, është fakti që, ju lutem, ma kaloni pak linjën sepse kam jehon. Telefoni nuk më funksionon shumë mirë. Atëherë Blend, ti mund të flasësh ndërkohë, mund të japësh raportin tënd Blend. Po, tani jam në rregull. Duhet keni parasysh që ka për herë të parë nga kalkulimet paraprake numri i votuesve pritet të jetë 64%, që do të thotë më i larti në historinë e Shteteve Bashkuara të Amerikës. Vetëm 3 herë në vitin 60, 64 dhe 68 numri i votuesve ka kaluar 60%-in. Pra duket se tashmë ka një motivim shumë të madh të Amerikës, madje dje CNN e konsideronte fushatën elektorale të viti një më të mirat e gjitha korave. Gjithashtu, sondazhet kanë nënvizuar që ka një rënje të autoritetit të Sarah Palin, e cila në të vërtet nga sondimi i fundit nuk e ka ndihmuar John McCainin as të rikuperoj pik dhe as të marë votat që mbeteshin, po i quajmë votat e dëshpërimit të Hillary Clintonit dhe votat e grave. Blend, po referohem një fjalie më të fundit të dhënë nga John McCain në zonën e Pennsylvanisë, shtetin e Pennsylvanisë, që konsiderohet dhe ai një zonë që ka goxha votues ende të pavendosur. Në momenti ka ardhur, është të yni dhe mund bëjmë një përmbysje të momentit fundit. Realisht nga informacioni që ke, por edhe nga jo ide që ke krijuar rreth ti, a mund të ndodhë surpriza nesër në zgjedhjet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe marzhi i gabimit të sondazheve, a mund të jetë ai që mund të përmbys në një farë mënyrë edhe pritshmërinë që kemi patur? Tani kemi parasysh që në 3-4 vitet e fundit sondazhet kanë psuar goditje shumë të mëdha, jo vetëm Shtetet Bashkuara të Amerikës, por shumë vende të botës. Por kjo nuk mjafton për tënë që mund të ketë një surprizë. Duhet kemi parasysh që John Kerry ka fituar në vitin 2004 252 votat kolegjeve. Ndërko që Obama, jo vetëm që i ka avantajt të ndjeshëm këto shtete ku ka fituar Kerry, por ka një avantajt dhe në 5 shtete tjera. Dhe një avantajt të ndjeshëm, them, dhe duke i kalkuluar dhe votat e këtyre 5 shteteve, i bje që Obama të siguroi rreth 300 votat kolegjeve, pra 30 më shumë se sa ato që i nevojiten. Njëkohësisht sot ai ka filluar të bombardoj opinionin publik me një spot në cilin një sër personalitet e zhvip, që filloi nga Colin Powell, që ka qenë sekretar shteti në Republikanët dhe presidenti Bush, dhe deri te Warren Buffett, njeriu më i pasur i globit, janë shprehur, pra shprehen me një frazë në favor të Obamës. Pra duket se në këtë drejtim ai e ka vënë punën në vi. Ka vetëm një çështje për cilat ka një pikë pyetje të gjithë komentatorët, dhe në fakt mund ta gjeni sot të gjithë gazetarët e huaj që janë të akredituar në Washington, është ai që konsiderohet efekti Bradley. Do të thënë, është efekti që ka ndodhur në vitin 1982, kur Tom Bradley, kryetari i bashkisë Los Angelesit, kandidoi për guvernatori Kalifornisë, kishte një avantazh prej 14 pikësh, ishte një kryetar bashkie me ngjyrë, kishte një avantazh prej 14 pikësh, konsideroi fitus i garantuar dhe në fund e humbi garën elektorale. Analizat dhe asaj kohë, si dhe ato më pas që u bën me Jesse Jackson në vidin 1988, kur kryesonte me një, ose të pak të nkishe një sondash prej 33% mbështetjes dhe ranë 7% në momentin e votimit, tregojnë që mund të ketë një efekt ku votusit e bardh që hezitojnë të shprehen kundër në momentin e parë, pra në momentin e sondashve, mund të shkojnë dhe të votojnë kundër Obamës në votimet e nesëme. Por gjithsesi dhe kjo është shumë e vështirë të kalkulohet, si pas të dhënave të Zogbit, që është një nga institutet kryesore të sondazheve, 54% të bardhëve mbështesin McCainin, krahasuar me 40% që mbështesin Obamën. Por nga ana tjetër duhet keni parasysh që 93% të afroamerikanëve, pra të njerëzve me ngjyrë, votojnë mbështesin Obamën, dhe 65% e hispanikëve mbështesin po ashtu Obamën, kur 63% e tyre kanë votuar për George Bushin në zgjedhjet e 2004-s. Pra shumë e vështirë. Nga ana tjetër, duket se në regjistrimet paraprake ka një numër shumë të madh të regjistruarve të afroamerikanëve dhe të rinjve.
Nesër paradite do të shihet se sa përqind e këtyre afroamerikanëve dhe të tërive që e kanë shkruajtur emrin për të votuar, do të votojnë. Po. Nëse pjesëmarrja e tyre është e lartë, Obama është fitues i padiskutueshëm. Kështu që efekti Bradley që mendohet që mund të kalkulohet 2-3%, jo më shumë, është vështirë që të kthejë rezultatin me sa duket. Në fakt, analistët e Time sot, por dhe të CNN, kanë shkruar pikërisht për këtë moment, i cili ngjat më shumë psikologjik dhe nuk mund bëhet dot asnjë lloj kalkulimi. Nuk e di nëse i gjithë entuziazmi, i cili ka qëndruar në disa kategori të caktuara sociale, duke filluar nga të rinjt si grup mosh, ashtu edhe tek pjesa e grave që janë me shkollë të lartë, që kanë preferuar të votojnë për Obamën, apo tek pjesa madje dhe afroamerikanëve, të cilët kanë një status të ri ekonomiko-social, a mund ndoshta ky entuziazëm të materializohet në një votë vërtet për Obamën? Me sa duket pjesëmarrja kësaj radhe favorizon kandidatin demokrat. Por ka dhe një moment, siç thatë ju fenomenin Bradley është dhe fenomeni Reagan, ku njihet se sa mbështetje të jashtëzakonshme pati kandidati republikan, por njiheshin edhe demokratët të Reagan. Pra, një lloj evazioni në momentin e fundit, i cili e bëri fitoren të dukshme, pavarësisht se Reagani në atë rast e kishte sondazhet me diferencë të theksuar. Nuk kam përshtypjen që nuk mund të bëjmë paralel midis dyve, për arsye se Reagan pati një moment shumë specifik, jo vetëm fakti që presidenca e Carterit ishte shoqëruar nga një dobësim i Shtetet Bashkuara të Amerikës, por vendosjen, pra vendimtare në zgjedhjen e Reaganit ka qenë çështja e pengjeve në Iran. Në qoftë se e mbani mend, prej një viti e pak që presidenti Carter nuk po jepte dot zgjidhje për zyrtarët e ambasadës amerikane që ishin mbajtur pengë në Iran, në kryeqytetin e Iranit, ndërkohë që nga ana tjetër, në Teheran, ndërkohë që nga ana tjetër, Reagan i kishte deklaruar që brenda 24 orëve nga zgjedhja e president do t'i çlironte pengjet, dhe në të vërtetë në momentin që ai bëri betimin si president i Shtetit Bashkuar të Amerikës, menjëherë Irani i liroi pengjet për të mos u konfliktuar me Reaganin. Pra është një moment ndryshe. Nga ana tjetër Obama është në kulmin e popullaritetit të tij dhe ka vetëm një pikë që mund të zgjojë pikpyetje ose mund të ngrejë pikpyetje. Fakti që demokratët mund të fitojnë jo vetëm presidentin, po dhe senatin dhe kongresin, madje dhe në ato zona ku po votohet për guvernator. Dhe kjo ekstra pushtet, do më dhe kjo super pushtet, mund tjetë problematik dhe mund tjetë një loj lëvizje. Por me gjithësasi, duke pasur sot për asysh dhe njerës të safit të McCainit, të cilët shprehen që do t'ishte vetëm një mrekulli nëse Shtetet Bashkuarat Amerikës do t'arrinin që t'votonin, pra Amerikanët do t'arrinin t'votonin për McCainin. Duket se Obama ka ecur shumë për para, pavarësisht se McCain dhe këto 24 orë të fundit është duke bërë një super fushat, është duke vizituar 7 shtete në 17 orë, duke përfshirë dhe Floridën, ose që është shteti kryesor ku është përqendruar, duke shpresuar që o ta kthej. Thash, efekti Bradley që mund tjetë i vetëmja pikpyetje dhe i vetëmja shpres për McCainin është e vështirë të kalkulohet tani, por duket se që nga momenti kur ku ka ndodhur në vitin 1982, pra me Tom Bradley, apo me Jesse Jackson në 88, kanë kaluar gati 20 deri 25 vjet, jemi një kontekst shumë tjetër dhe kam parasysh që Obama nuk është me një problem thjesht i demokratëve, është një modë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është një modë e cila ka posundon një vetëm Shtetet e Bashkuara, por dhe Europën. Tje shkull është, tje shkull Obama në shkruajnë. Po, duhet kemi parasysh që në vitin 2004, George Bush është zgjedhur presidenti Amerikës me numër rekord votash, ndërkohë që kishte minimumin e konsensusit të shteteve tjera jashtë Amerikës. Pra, Europa ishte e gjitha kundër tij. Në këtë rast kemi një rast ku Shtetet Bashkuara të Amerikës, Europa Perëndimore, Rusia, madje sot edhe Chavesi, diktatori i Venezuelës, ishte shprehur pro Obamës. Pra kemi një maksimum konsensusi të pakuptueshëm për një kandidat që i cili, sikur se thash, po kthehet gati mod. Blend, të rikthejmë pak tek ajo që the pak më parë, tek mundësia e një qeverisë ose pushteteve legjislativ dhe ekzekutiv unilateral, sepse jemi të ndjeshëm në këtë pikë, në një kohë ku edhe në Shqipëri diskutohet për pavarësinë e institucioneve, për mundësinë e kontrollit, check the balance të pushtetit e kështu me radhë. Duket se amerikanët në sondazhet e fundit janë shqetësuar më pak për këtë gjë. Pra nuk i trëmb ideja që mund të kenë një kret ekzekutivit, një president që është i demokratëve dhe një senat ose një kongres të kontrolluar kryesisht nga demokratët.
Duket se prioritetet e tyre kësaj radhe janë renditur në një mënyrë tjetër. Ti je në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të paktën nga ajo që lexojmë dhe shikojmë, çështjet ekonomike, kriza financiare dhe ekonomike është bërë prerogativ. A ndihet vërtet blend sot në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Qoftë në një dalje, në një blerje të thjeshtë, a ndihet kriza ekonomike dhe a është vërtet ajo që prevalon dhe përcakton sot zgjedhjet? Ndihet aq shumë sa nuk mund ta mendoni as vetë, madje në Shqipëri gjërat nuk janë aq perceptueshme. Unë nuk po e shoh këtë udhtim, është në 4 muajt e fundit un kam udhëtuar 4 herë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kam vizituar që nga Florida, New Yorku, Bostoni, tani jam në Washington, me çdo njerëz që ti takon në Amerikë të flet vetëm për krizën, që nga shoferët e taksive, që nga njerëzit e afërt, miq të cilët shqiptar që kanë emigruar prej kohësh dhe ose që ndodhen këtu. Kriza ekonomike është kryefjala e fushatës elektorale. Është kriza ekonomike që i dha goditjen, po e quaj vdekje prurse McCainit në fillim të muajit tetor dhe që duket se nxorri jashtë radhës dhe duket se është kriza financiare që do të jetë përballja kryesore e Obamës dhe që unë nuk e di se zgjidhje do t'i japi. Pra, nga ky këndvështrim më shumë se sa ajo që ju that, problemi demokracisë ose balanca midis Kongresit, Senatit dhe Presidentit, duket se amerikanët janë fokusuar tashmë te kriza ekonomike. Nga ana tjetër duhet kemi parasysh dhe një gjë që McCain, ashtu si Bushi, i takojnë politikanëve të një brezi pak më të vjetër, më tradicional, me sa duket Shtetet e Bashkuara të Amerikës po hyn në një fazë të re që kërkojnë një politikan pak më modern, pavarësisht pikpyetjeve të mëdha se sa do ta justifikoj Obama këtë mbështetje. Duke lexuar një koment të pak ditëve më parë në The Economist, mos gaboj, ishte shumë interesante, thoshte ka shumë mundësi që Obama të zgjidhet president, por njëkohësisht jetë një zhgënjim, për arsye se është i pari president në historinë e Amerikës që e duan të gjithë. E duan muslimanët sepse ka emrin Hussein, e duan rusët se e shohin dobët, e do Europa perëndimore se e shef bashkëpunues dhe jo arrogant, e duan amerikanët se e shohin të ri dhe ndryshe dhe të palidhur me presidentin Bush, po e duan afroamerikanët se e shohin një njerëz të ngjashëm me ta. Pra është një president që duan të gjithë dhe që nuk mund t'i kënaqë të gjithë. Është e pamundur për një president t'i kënaqë të gjithë. Pra në këtë aspekt. Nga ana tjetër, më falë që ndërpreva, nga ana tjetër duhet të thënë që sot shtypi po merrej shumë me faktin që cila do të jetë kabineti Obama, që tregon që gati po i paraprin zgjedhjes tij. Kishte një koment në cilin dje u detyrua bashkëshortja e tij Michelle Obama ta përgjigjëstroi që nuk do të jetë antare e kabinetit, pra nuk do të ketë një post qeveritar, njëkohësisht Obama është shprehur që do të ketë një qeveri bipartizane, që do të thotë që do të përfshijë republikan në kabinetin e tij. Nga ana tjetër, në të vërtetë, në 48 orët e fundit, çështja më fani e shtypit amerikan, por që u kthye edhe në betejë, ka qenë çështja e hallës Obamës që besoj ju e keni ndjekur. Ilegale në Boston, por që vet Obama e mohoi që të kitë patur dieni. Natyrisht shtypi madje kamerat e televizioneve të fuqishme janë fokusuar në shtëpinë në Kenya të afërmet të Obamës dhe natyrisht do të presin momentin e gëzimit. Kjo është pjesa komerciale e medias që natyrisht zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës duke qenë spektakolare e pranojnë dhe këtë gjë. Është shumë e drejtë ajo që the, madje pikpyetjet tona pak orë më vonë nuk do të jenë më cili do të jetë presidenti, por cila do të jenë sfidat e tij. Dhe dihet që muaji i mjaltit nuk zgjat shumë, jo vetëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por në çdo vend të botës. Është e vërtetë e tjetra. Kam përshtypjen. Po. Kam përshtypjen që sot në Washington mund të takosh nëpër rrugë më shumë gazetar me kamera në kurriz që marrin opinione se sa qytetar të zakonshëm. Kjo është shumë e vërtet. Po kjo është gazetaria, të bësh dëshmitari një momenti kaq të madh historik, apo jo, ke edhe ti fatin për këtë gjë. Do doja të thesha vetëm në një... Dhe ju konfirmoj që duhet më presësh gjatë në radhë për të kapur pikën e transmitimit live për arsye të televizioneve nga gjithë bota. E vura re këtë gjë që një parade e kolegëve të tu dhe ne tashmë siguruam lidhjen tonë, është e vërtetë edhe mundësia që po krijohet që kushdo që të fitojë zgjedhjet e ardhshme të ketë një pluralitet në qeverisje, madje edhe me kin thuhet se në këtë rast nëse ai do të vazhdonte të qëndronte ose do të kishte rastin të vijonte mandatin e Bushit, do të afronte pas vitës Joe Lieberman, megjithëse ai ishte i pavarur një enqasit e tij ndaj demokratëve, por për t'treguar se nuk ka më majtas dhe djathta, sot është Amerika mbi gjithçka. Dhe një moment tjetër blend, ndërkohë më sugjerojnë nga regjia dhe në fakt kështu është, kemi inauguruar sot me ty, ti arrin të na shohësh.
kemi një plazëm të re transmetimi e cila do të funksionoj nesër për të dhënë sondazhet e shumta dhe të gjitha llojet e ndarjeve të sondazheve, qoftë në formën e grafikëve, qoftë në hartën e shteteve të ndryshme, të cilat do të mundsohen ke publiku gjatë gjithë transmetimit dhe që do të jenë, si thua, çështja më interesante e gjithë ditës së nesërme. Me qëra fjala, kur pritet? Që... Po. Nesër do jemi në transmetim nga Washingtoni, po tentojmë të mbledhemi grup sa më të madh njerëzish për të folur, përfaqësues që kanë ardhur nga Shqipëria, nga Kosova dhe përfaqësues komunitetit tutshëm. Nuk e keni idenë se sa interesante është debati midis shqiptarëve për sa i takon McCainit apo Obamës. Sot paradite në pranë qendrës transmetimit takova kryedaktorin e gazetës Express të Kosovës, i cili kishte dalë me një t-shirt Berat Buzhalen, me një t-shirt Obama dhe që ishte gati të luftonte me të gjithë shqiptarët që votojnë për McCainin. Kështu që nesër mund të shihni një debat shumë interesant edhe midis shqiptarëve vetë për mbështetjen ndaj njërit apo tjetrit. Madje kanë përshtypjen që debati është më i nxehtë, jo midis shqiptarëve që kanë në shtetësinë amerikane dhe që shohin votën si një çështje që i përket jetesës së tyre, por ndaj shqiptarëve që nuk kanë lidhje, le të themi, të drejtë për drejta me Shtetet Bashkuara të Amerikës, duke kthyer edhe në tifozllëk këtë gjë. Madje pash edhe kuotimet e basteve në lidhje me Obamën, të cilat për shkak të një lloj sigurie që japin sondazhet paraprake kishin arritur me koeficient 1.10. 1.10? 1.10, 1.10, jo 1.10, 1.10 koeficienti i Obamës. Blend, rreth çfarë ore nesër do të kemi rezultatet paraprake të zgjedhjeve, kur mund të krijojmë një ide, gjithmonë me orën shqiptare? Me orën shqiptare do të jetë pak e vështirë ta kalkulosh, këta sot janë shprehur mediat që rreth orës 8 PM me orën amerikane, që i bie rreth orës 2 të natës, me orën shqiptare do ketë disa rezultate paraprake të sondazheve të exit polleve, të cilët do të bëjnë ose do të kalkulojnë kryesisht shtetet ato që ne i quajmë shtetet Chels, key states, për të parë se si do të jetë vota e atjeshme. Për të pasur një rezultat thuajse final do të jetë rreth orës 5 ose 6 të mëngjesit me orën e Shqipërisë, por nëse avantazhi do të jetë shumë i madh, pra nëse do të ketë një avantazh shumë i madh, ndoshta edhe diçka më herët. Po, Blend, ka dhe një moment tjetër, me qënë se në Amerikë funksionën ato që quen exit pole. Si arrin të sigurohet kjo informacion? Do shta shumë interesant për publikun, sepse është një loj procedure cila në Shqipëri u bën në formën e saj më latente në 2005-ën, por është një loj informacion një cili jep sigurit plot, lidur me rezultatin përfundimtar shumë herët pas janë byllur kutit e votimit. Exit pollet japin një rezultat, exit pollet e japin ndoshta në momentin real të që mbyllen kutit e votimit, më përpara nuk lejohen të publikohen sepse ato e kanë informacionin për arsye se mund të ndikojnë ende në procesin e votimit. Duhet të kemi parasysh që exit pollet kanë qenë rezultate perfekte dhe shumë të sakta për një kohë, por kanë dështuar në dy vitet e fundit në shumicën e shteteve europiane. Ju kujtoj zgjedhjet italiane, ju kujtoj zgjedhjet franceze dhe disa tjera, madje exit pollet patën probleme edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës në votimin midis Bushit dhe Kerryt. Patën një problem shumë të madh. Por unë thash, këto exit poll nuk do zhvillohen në gjithë zonat, dihen që qytetet kryesore dhe shtetet e këtyre që mbulojnë këto qytete votojnë Obamën, dihet që country, thellësia e kontinentit voton kryesisht McCainin, kryesisht exit poll do jenë në shtetet kryesore si Florida, Ohio e shtetet tjera në Nebraska që janë problem dhe që mund të jenë key states. North Carolina e tjera. Blende, një pyetje të fundit për të mbyllur lidhjen së bashku. Meqense e sollëm Reagani në vëmendje dhe mbahet mend që pas 8 viteve të presidencës, të paktën në fushatën e pasardhësit të tij, ai u shfaq në një tur të jashtëzakonshëm gjithë Shtetet Bashkuara të Amerikës, që ishte një tur lamtumire dhe krenarie në të njëjtën kohë. Ajo që nuk është parë ka qenë presidenti George W. Bush, i cili ka munguar, le të themi pothuajse nuk është dukur në këtë orë, në këtë ditë të fundit të fushatës. Cili është perceptimi i mediave amerikane dhe i publikut atje? Mediat amerikane kanë nënvizuar faktin që presidenti Bush ka kanceluar agendën e tij të fundjavës, ai ka shkuar në Camp David dhe ka qëndruar në qetësi me familjen e tij. Është një nga rastet e para kur presidenti i Shteteve Bashkuara të Amerikës nuk përfshihet në fushat, nuk ka marrë pjesë as në fundraising, në mbledhjen e parave për kandidatin e partisë së tij. Pjesëmarrja e fundit në një fundraising ka qenë në 2007-ën. Dhe Bush me sa duket nuk është përfshirë në fushat për të mos i ulur pikët McCainit. McCain ka tentuar të krijojë një profil të pavarur për arsye se popullariteti i George W. Bushit është më i ulti që një president i Shteteve Bashkuara ka pasur ndonjëherë, është 28%, duke pasur parasysh që më të lartën e ka pasur Ronald Reagan në vitin 1988 kur është larguar nga shtëpia e bardh me 64% të mbështetjes. Por kam parasysh që kjo është një gjë e pamerituar që ka ardhur fal krizës ekonomike,
Historia padyshim do të jap një vlerësim tjetër George W. Bushit. Unë nuk them që ai do jetë nga presidentët më të mirë të Amerikës, por padyshim që nuk e ka merituar këtë popularitet të ulët. Pastaj, nëse do të pyesni si shqiptar, unë jam subjektiv për vlerësimin e George W. Bushit, për atë që ai ka bërë për pavarësinë e Kosovës dhe hyrjen e Shqipërisë në NATO. Po sigurisht historia për të qenë vërtet dhe besueshme kërkon kohën e vet për të maturuar. Padyshim. Blendon, të falenderoj për këtë lidhje që realizuam së bashku nga Washington DC, aty ku ndodhesh prej disa ditësh. Do të jesh deri në përcjelljen e plotë të rezultateve përfundimtare në zgjedhjet në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Do të rishihemi sërish nesër. Punë të mbarë.